reagonin në mënyrë indiferente duke i dhënë opozitës dhe kujdo krahu tjetër politik që proteston në mënyrë të qytetruar, por mos e prek qyteti, mos prek pronën publike, mos prek pronën private. Në fut pak në RK, si që në ka hije, qëfar kemi aktualitet? Po, më nushum, doja të theksoja që atë rastin e skandalit në Shtetet e Bashkuara të Fitidit. Po, tu më fal pak, të do bëj një ndërprerje, sepse keni qenë këtu para sezonin shkuar dhe zotrit në fjalë, po dhe unë shumë me një lloj nuk besonim në atë që thotë ti, por se i përket asaj të si quhet ajo e fëmijëve, adrenokrom. Ndërkohë që kisha qenë në panel se si ka akoma. Te vila e famshme që po ndodhi të histori, ka dalë histori serioze, po i nxjerr Amerika të adrenokromit gjëra të fëmijëve. Lutem fret tani. Shiko, ashtu si me atë ishullin e Epstein, ku ishin të përfshirë gjitha politikanët kryesorë dhe figurat kryesore të Shteteve të Bashkuara, ku zbulua skandali madh i tregtisë fëmijëve dhe i përdorimit të tyre për rituale satanike dhe për adrenokrom, tash ka dalë skandali dytë ku njerëz që kanë qenë idhuj të muzikës pop të rinisë, si PD apo dhe të tjerë që kanë kinematografisë muzikës, kanë kaluar në atë tunelin e erët dhe të ndyrët të zhvillimit karierës së tyre, gjë që ndodh në fakt në Amerikë kryesisht, po jo shumë në Evropë në këto përmasa. Ka dalë njëkohësisht edhe çështja e trafikimit të fëmijëve dhe e adrenokromit. Këtu ajo që dua të theksoj është që unë kam pasur ndrojtje kur flisja për çështjen e adrenokromit, se si nxirret, se si kam të paktën ja 5 vjet që e them, dhe më këshilloni dhe njerëzit e afërt që mos e thuaj këtë sepse njerëzit tronditen dhe nuk të besojnë, është në kufirin e të pabesueshmes. Mirë po, unë me atë koherencën time dhe me këmënguljen time për të thënë vetëm të vërtetën që unë mendoj, e kam thënë, por gjithmonë me pak stepje. Këtu ju e keni parë reagimin, është ashtu si shtonë ju Manush, edhe ti më ka thënë disa herë që dëgjoj se kjo kam frikë se mos është egzageruar. Se ka sensibilitet si tema. Po, koha tregoj që unë kam pasur fatkeqësisht të drejtë dhe do të doja që kjo të mos ishte e vërtet, por ja që doli e vërtet. Këta i quajnë në fushata korjesh këto momentet kur ka luftra, sidomos të revolucionet e kadifejnëta që ndodhën në Ungari, në Ukrajinë, në vitin 14 me revolucionet e Majdanit, pasaj këto revolucionet, ku diun qarë i quajnë në vendet e lindjes së mesme, ku një nga arsyet madhore që elita i zhvillon të këto, ishte për të realizuar të fushatën e korjeve, pra për të marrë sa më shumë fëmijë për t'i përdorur në tunelet e Shtetit Bashkuara për rituale sataniste dhe për të marrë sidomos adrenokromën, e cila merret 2 herë gjatë periudhës së mbajtjes së një fëmijëve në një shkëputje 4-5 vjet, dhe duhet të them fakti që adrenokroma ju merret me një shiring këtu fëmijëve kur ata janë jashtëzakonisht të friksuar. Vetëm nga frika lind prodhimi lartë i adrenokromës, dhe një fëmijë mundet që ti merret vetëm 2 herë adrenokrom dhe pasaj ose britet ose çapat ket ose në shohet. Sepse është çike rënd, është rënd. Mirë po, ajo që duhet thënë është fakti që këta janë të gjitha palët bashkë. Trumpin po ta shikosh, ne kemi pasur idhull, por Trumpi nuk është më i mirë se këta të tjerët, se demokratët. Trumpi ka dalë në shumë se foto kështu mund të bëjnë dhe me PD-din në ambjente të ndryshme, për shembull, ku merrte pjesë politika ose zgjedhjet ose ku diun ndonjë vend, por ata kanë qenë bashkë në marrëdhënie të afërta shoqërore. Trumpi ka shumë foto, të cilat unë kam dhe kushdo mund t'ja dërgoj dhe personalisht këtyre i thtarëve të Trumpit. Ka dalë me PD-din në shumë ambjente, në promovimin në salonet e Benz Mercedesit, duke dendur të dy së bashku, në për disa lojra tenisi, ku ata kanë ardhur bashkë me i makinë, kanë dendur bashkë me Naomi Campbell, me PD-din. Trumpi ka qenë shumë afër me PD-din. Trumpi u thashë që
E kam ndihmuar PD-din për të hapur restorantin e tij në Manhattan, është restoranti që i ka vënë emrin e djalit Johnson, mos gaboj. Dhe më 1997-ën. Dhe me 10 raste të tjera që tregojnë ashtu si me Jeffrey Epsteinin, Trumpi është shumë mik me PD-din dhe nuk mund të thuhet që në nivelet larta, siç është niveli i Trumpit, ai të mos dinte gjë se çfarë do të ndodhte. Pra këta janë shtet të një partie, edhe në Shtetet e Bashkuara. Se është sektorial Belinda. Në mbështetje të kësaj, unë doja të thoja që është vërtet janë tema shumë sensitive që në momentin që flasim për abuzimin me fëmijët, që janë aq të pafajshëm, normal që ne rrënqethemi, por duhet të jemi dhe të ti e beson Fredin? Jo, nuk që vjen nga showbizi. Nuk është ideja beson Fredin apo jo. Për atë që po flet Fredi, unë jam shumë dakord dhe nuk ka si dakord. Që Loti Kalamaj dhe na u përdor ka bërë një. Ose të shkruan gjithë bota apo policia ka shkruar gjithë. Unë besoj që rrjeti i Adrenokomit është një nga rrjetet më të frikshme dhe normalisht që është ekzistent dhe prezent në pjesën e elitave botërore. Një orë me këngën e pamshme të Sting, I'll Be Missing You. Pastaj filloi ndori këngë të tjera, u pasurua, hapi studio diskografike. Ora akuzohet se ka vrarë tubat. Kjo secili ka opinionin e vet. Në gjykimin tim është më mirë të kemi sy të hapur se materialet e kujt konsumojmë. Njëri që u pram, shumë u pasurua, u martua dhe kërkonte joshje të tjera seksuale. Mes këtyre akuzave është edhe marrëdhënia seksuale me minorene. Pra, nuk akuzon prokuroria e New Yorkut ose federale që ky ka marr Kalamajt, u ka marr Lotin me shiringa. Po ti blendi mendon që mbaron deri këtu ke kjo akuzë? Mendon që nuk ka për të gjitha? Gjitha e gjendë dhe në Shqipëri me showbizin shqiptar. Nuk mund ta krahasojmë nëpër masa ndoshta shumë të vogla. Një këngëtar i hapet oreksi dhe zënë një të dashur më të vogël në moshë. Unë nuk besoj që kjo është në Shqipëri pas se kamira. Keni rastin e Vatikanit. Keni rastin e Vatikanit, pedofilia prinçme, po që kur nuk kanë akuzuar që Inga u marrin Kalamajt pikën e lotit se normal se janë gjëra për cilat nuk flitet. Jo, po ti ishe kaq shkencore dhe do bishme. Që është aq sensitive normalisht janë gjëra që nuk flitet. Ne jemi në rreth 4 orë dhe syt 4 për të përcaktuar. Ajo që doja të thoja është që asnjëherë nuk është gabim. Nuk është gabim që ti kemi sy të hapur të zgjohemi ndaj këtyre fenomeneve dhe të dimë materialet e kujt konsumojmë. Vetëm bësh ti lavazh të trupit e trurit ndjekse. Jemi ka opinionin personal. Unë mendoj që ti kemi shumë të kujdesshëm materialet e kujt konsumojmë, sidomos tek pjesa e showbizit e muzikës e kinematografisë. Ku jeni këto tunele me Kalamaj, më ndajtoni se na çmendën. Ke ja do ta bëjmë temë një ditë të rastit. Unë e bledën e mbështes në këtë pikë. Gjitha këto budallallet që ndodhin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës bën për shkak se atje fiton lek. Çka dim showbiz unë edhe Bledi për njerëz të famshëm Shqipëri dhe në Kosovë, po të na jep të dikush para do bëheshim miliarder. Po këtu e fol një laf dhe kush s'ta merr seriozisht. Po për Shqipëria është racionale, po tunele urgjente. Atë mos ta thuaj emër, po çka kanë një gjë perverse showbizit shqiptar. Ma tregon urgjent tani pa emër dhe mbi emër. Po perversin për perversin. Po këtë pyes ty dhe ato do të pyes se këta 43 ditë ndeshëm që kanë krasë pyes. Ai bën emision për ato budallallë që pyete atë. Atëre jemi në rrethin 4 tani që një gjë është e sigurt që këtyre gjërave që diskutojmë vazhdon të surprizoj me çmime që na sugjeron. Vetëm te projekti Oxa do të gjeni apartamente 1+1 50.000 euro. Një projekt me ndërtime tre kaçe i mirë organizuar me ambiente të gjelbëruara dhe te zona e freskut.